A jeni gati të mësoni fatin për nesër? Kush janë fatlumët në para dhe dashuri? Dashi, çështja e parave janë theksuar sot. Ju mund të prisni që të kaloni shumë kohë me makinë llogarice, që të punoni me buxhetin tuaj. Edhe nëse ju nuk e konsideroni veten veçanërisht të mirë me numra, ju do të bëni një punë të madhe. Ju jeni të ndërgjegjshëm. Suksesi në të gjitha përpjekjet tregohet sot. Demi, një surprizë e papritur financiare mund të vi sot. Ju mund të qëndroni me një zarf të hapur në dorë, të paaft për të folur. Nëse ky është një bonus i paparashikuar dhurat ose dividend i habitshëm i aksioneve, investoni parat me mençuri shumë të madhe. Kohët e fundit keni shpenzuar shumë para dhe do të ishte mirë që ju të filloni të plotësoni llogarinë bankare. Binjake të dashura, edhe pse jeni duke u lodhur në punë shumë, mendja juaj është shumë e madhe në romans. Pasioni është i lartë, veçanërisht juaj, nëse keni një partner romantik. Pse nuk planifikoni një mbrëmje intime së bashku? Nëse nuk keni akoma ndonjë person të veçantë në jetën tuaj, ka të ngjarë që të takoni dikë sot ose së shpejti, shumë afër biles. Sigurohuni që të shikoni më të mirën tuaj në çdo moment. Mendoni për veten pra. Gaforia, nëse duhet të vendosësh një notë për jetën tënde, do të duhet të ishte një 10. Ju dukeni mirë, kariera juaj po shkon mirë, jeta juaj e brendshme është harmonike. A mund të kërkoni më shumë se kaq? Mos u ndaloni kurrë. Ju mund të merrni lajme për më shumë sukses në punë kur vjen një shitje e rëndësishme ose një projekt përfundon me sukses. Ju keni shumë për të festuar. Luani, ju keni shumë për të festuar, Luani dashur, sidomos kur jetoni dashurin tuaj. Sot mund të keni një komunikim me të dashurin që të bën ose me të dashurën që të bën të dëshirosh qëndrimin me ta. Ju keni qenë së bashku shumë kohët e fundit duke marrë pjesë në shumë darka, takime shoqërore, por s'keni pasur kohë të qëndroni vetëm fare asnjë çik. Bëni atë që mundeni ta rregulloni këtë problem sa më parë. Virgjëresha ka shumë punë për të bërë sot dhe shumë prej tyre përqendrohen tek financat. Nëse jeni duke punuar në buxhetet apo investime, do ta përfundoni me lehtësi detyrën. Kompjuteri juaj besueshëm do t'ju ndihmojë të zbuloni një faqe interneti të re që zgjidh problemet tuaja. Ka përparësi të favorshme nëse jo sot, atëherë shumë shpejt. Peshorja, ju mund të jeni të fshehtë për disa informacione që do të rezultojnë në fitimin financiar. Ju mund të merrni një kompani të re dhe të jeni një nga investitorët e parë, apo ndoshta ajo që dëgjoni ju jep një ide për një produkt të ri që do të sillni vetë në treg. Suksesi juaj nuk do të vi pa përdorur aftësitë dhe talentet tuaja. Akrepi, prisni të merrni disa lajme të mëdha sot. Përgjigjuni telefonit dhe kontrolloni emailin gjatë gjithë ditës sepse mund të vi nga momenti në moment. Ndërkohë suksesin e keni të garantuar. Ju mund të përdorni një projekt që do i pëlqejë të gjithëve ose do të paraqitni një raport që pranohet pa asnjë kritik. Këto suksese të vogla arritin vetbesimin tuaj, gjë që sjell më shumë sukses. Shigjetari, natyra juaj optimiste ju ka shërbyer mirë. Kjo cilësi ju bën një menaxher të shkëlqyer pasi mund të motivoni dhe të frymëzoni bashkëpunëtorët. Sot ju mund të njiheni për aftësitë tuaja të leadershipit. Shpërblimi juaj mund të jetë një promovim ose bonus, ose ndoshta një projekt tjetër dhe më sfiduese i fundit. Përpjekjet tuaja të karrierës ju sjellin shumë sukses. Keni ç'të festoni. Ja ku erdhëm, te kush te Briciapi. Ju do zgjoheni duke u ndjerë shumë i lumtur, entuziastë. Intuita juaj ju tregon se do të arrini gjithçka që keni vendosur në mendjen tuaj, o e bëni oska. Çfarëdo qëllimi që keni në karrierë arsim apo personale, do të arrini me shumë sukses. Suksesi që nga ngjitur mbas jush. Nëse nuk keni një person të rëndësishëm në jetën tuaj, të gjitha shenjat tregojnë se do të takoni një dikë, një person shumë shpejt. Nëse jeni në një lidhje dashurie, do kuptoheni, do ta kuptoni shumë shpejt se jeni me shumë fat. O, ujori dashur më dëgjo dhe ti. Ndoshta do të bëni një udhëtim me makinë ose aeroplan, ju jeni të etur dhe entuziast për drejtimin tuaj të jetës. Nëse nuk jeni në rrugën tuaj dhe ndodheni në një vend të largët, mund të afroheni shumë shpejt. Ju keni arritur sukses të jashtëzakonshëm kohët e fundit dhe kjo gjë do të vazhdojë. Nëse ky udhëtim është një shpërblim për veten tuaj për gjithë punën tuaj të vështirë, e meritoni. Dhe shenja e fundit peshqit. Suksesi dhe fati i mirë do të jenë anën tuaj sot. Të gjitha llojet e ndryshimeve dhe surprizave janë për ju. Ju mund të merrni informacion nga një partner biznesi që ndryshon rëndësisht planet tuaja afër të shkurtra. Mund të planifikoni një udhëtim ose të prisni vizitor. Ju pranoni ndryshimin e planeve me humorin tuaj të zakonshëm. Faleminderit shumë që më ndoqët.